Pse nuk ngopet njeriu? Edhe pse ka mirësi të panumërta, edhe pse është i rrethuar me begati, edhe pse çdo gjë e ka falas, përse nuk ngopet? Ose përse nuk di të ngopet? Përse shkon pas egos së tij, duke i bërë dëm vetvetes së tij dhe të tjerëve? E vërteta është se janë dy dyer që bashkojnë zemrën me egon. Nëse njeriu nuk arrin të mbyll derën e egos, ai nuk do të mund të hap dot derën e zemrës. Nëse hapet dera e egos, ndodh që njeriu bëhet mohues, mohon krijuesin, bëhet zullumqar, lakmitar, bëhet tradhtar dhe bëhet shkatrues. Ai mendon vetëm për interesat e tij. Ai do të marr duke mos u ngopur. Të gjitha këto i bën pamenduar se rruga që ndoqi është një rrugë e mbushur me padrejtësi, me lot dhe vuajtje të njerëzve të pafajshëm. Ai harron se kjo derë ka vetëm një dalje në burgun e xhehenemit. Ndërsa dera e zemrës është dera ku zemra freskohet me freskinë e besimit. Zemra ëmbëlsohet me ëmbëlsinë e besimit. Zemra stabilizohet me përmendjen e krijuesit. Kjo është dera ku njerëzit janë të dobishëm, janë të begat, pendohen, kërkojnë falje dhe shpresojnë tek mëshira e të gjithë mëshirshmit. Kjo është dera ku njerëzit shpresojnë se dalja e saj do t'i çojë në xhenetet e përjetshme dhe të begata. Vëlla dhe motër, të mbyllim derën e egos duke hapur derën e zemrës, sepse kjo është e vërteta.